Shqipëria po regjistron një shtim të befasishëm të infektimeve me COVID-19 brenda disa ditësh, pas disa javë shifrash minimale që sollën lehtësim të masave të karantinës. Instituti i Shëndetit Publik njoftoi sot se nga mbi 290 testime në 24 orët e fundit, u zbuluan 44 persona të prekur me COVID-19 në pothuaj gjithë shtrirjen gjeografike të vendit nga Tirana, Elbasani, Durrësi, Kruja, Kamza e Shkodra dhe deri në Lushnjë dhe Vlorë. Një 59-vjeçar nga Lushnjë ndroi jetë mëngjesin e sotëm në spitalin infektiv pas terapisë intensive një javore për COVID-19, ndërsa vuante edhe nga zemra, diabeti dhe anemia. Kjo ishte vdekja e 35-të regjistruar në Shqipëri për shkak të COVID-19. Rastet e reja janë familjarë të infektuarve të mëparshëm, por edhe të prekur rishtat nga virusi që u rishfaq me shifra maksimale si asnjëherë më parë gjatë 3 muajve të pandemisë. Vetëm në 3 ditët e fundit janë mbi 120 raste të reja, 44 sot, 42 dje dhe 36 të martën. Mes të prekurve janë edhe 9 vetë personel shëndetësor. Në spitalin infektiv janë sot 52 pacientë të shtruar, 6 më shumë se dje, ndërsa 8 prej pacientëve janë në terapi intensive. 349 personat aktiv të infektuar me COVID-19 janë kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Kruj, të cilat janë edhe qytetet më shumë të prekura nga COVID-19 e më pak në Kamës, Durrës, Matë dhe Lushnjë. Nga afro 1400 të prekur gjithsej qysh nga marsi deri sot, rreth 1000 vet konsiderohen të shëruar në Shqipëri. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.